prezantimi që bëm sot, sidomos disa nga ide që u vlerësuan më shumë, ishte çështja e dhënies ndihmës ekonomike grave dhe vajzave, me insistimin që t'japim ndoshta pagesa bonus për ata që çojnë fëmijët në shkolla ose që vaksinojnë fëmijët, ishte një nga idet inovatore që u vlerësua jashtë masë. Përfaqësimi në vendimarrje i grave shqiptare ishte gjithashtu diçka që mori lëvdata nga Këshilli i Përhershëm i OSB-s. Unë gjykoj që na duhet të shohim se sa këto do të japin rezultate deri në fund, po mjafton të shohim statistikat. Në 6 muajt e fundit ne kemi edhe raportime më të mëdha për dhunën familje, sepse një pjesë e paragjykimit tashmë nuk ekziston. Kemi më shumë raste të penalizuara dhe vendime gjykatësh, kemi më shumë urdhra mbrojtje dhe ndihma ekonomike dhe ndihma financiare që jep shteti shqiptar në raste të tilla automatikisht ndjek vajzat apo gratë që kanë pësuar histori të tilla. Kështu që në këtë sens 6 muaj mund mos ketë qenë mjaftueshëm për të dhënë një rezultat përfundimtar, po mjaftueshëm për të dhënë shenja që sot Shqipëria është një lider për çështjet e barazisë gjinore.